Përshëndetje, më tjeni. Siri. Ti kaluat, mirë. Si duket? Po në fakt, po më thoshtë drejtori që fluksi është shtuar që me fillimin e kalimit të gjithë urgjentave kirurgjikale. Përshëndetje, si jeni? Në kuadër të gjithë të organizimit të planit djesh dimër, përveç për taktimeve që kemi bërë për rritjen e kapaciteteve të spitaleve aktuale që trajtojnë rastet e COVID, kemi vendosur që spitali i traumës të vijoj shërbimin e ti nda gjithë urgjensës kirurgjikale. Keni patur një fluks jo të vogël, një rreth 29.000 urgjensa që janë përballuar përgjatë gjithë këtyre muajve, rreth 520 operacione në muaj të urgjensës ka ndodhur në këtë spital, ashtu si kurse doktori po më thoshte janë rreth 30 rastet e urgjensës në ditë përfshirë edhe trauma, që do të thotë që bëhet një punë voluminose. Dua që t'ju përgëzoj edhe për faktin që keni vijuar që zbatimi protokolleve të jetë një pjesë e rëndësishme e punës tuaj të përditshme. Dhe jam e kënaqur që fal materialeve të mbrojtjes personale nuk kemi patur problematika të rasteve të infektimit brenda spitali apo krijimit të vatrave të infeksionit në spital, gjë që ka bërë që puna këtu të vazhdojë dhe të rrjedhë lirshëm, pa problematika, pa pengesa dhe shërbimet për qytetarët të jenë sigurisht të mira dhe të mos kemi pracënim të shërbimit ndaj tyre. Në planin ton të vjesh dimrit, ashtu sikur se ju thash, spitali i traumës do vijoj të mbuloj të gjithë urgjencat kirurgjikale, ndërkohë që në planin e vjesh dimrit ne kemi kapacitetet që tashmë i kemi të deklaruara, që janë 538 dedikuar të COVID në 4 strukturat spitalore. Kemi bërë të mundur rekrutimin e stafit mjekësor dhe infermieror në QSUT, pra në spitalet COVID-1, COVID-2, 150 profesionistë të shëndetit, të cilët janë punësuar tashmë edhe për të përgatitur nëse do të ketë nevojë për hapjen e strukturës të COVID-3 dhe COVID-4, dhe sigurisht kemi ende kapacitetet të lira për të përfshirë më shumë infermier edhe mjek në sistemin e spitaleve në momentin që do të vlerësohet e nevojshme. Në strategjin tonë të vjesh dimrit dhe në planin tonë aktual, ne jemi të përgatitur që të dyfishojmë kapacitetet e shtretërve pikërisht edhe për të përballuar jo vetëm COVID-in, por edhe për rastet që do të jenë me virozën e gripit, pasi ne dim shumë mirë që do të ketë një mbivendosje dhe do të kemi akoma më shumë flukse në spitalet tona dhe sigurisht më pas paralelisht për të vijuar luftën e përditshme të terrenit për të izoluar, testuar dhe gjurmuar çdo kontakt në mënyrë që ta ndërpresim zinxhirin e përhapjes së infeksionit.